krisma të tila armësh u dëgjuan her pas here të djelen në Banjsk të Zveçanit. Këto të shtëna pasuan ato të orës 3 të mëngjesit ku nga grupet kriminale që si pas autoriteteve të Kosovës janë të financuara drejtuara nga Beogradi zyrtar, vranje polisë të Kosovës dhe plagosën një tjetër. Policit e Kosovës ranë në prit derisa përshkonin të kontrolonin kamionët të cilet ishin vendosur nga këto grupe kriminale. Autoritetet e Kosovës deklarojnë se personat të tilë, afër manastirit të Banjskës sulmuan forcat e rendit me armë të gjata, granata dore e madje edhe me zollë. Në vendin ku është vrarë polici Kosovës dhe të kthyrja e rrugës që të qënë në manastirin e këtij fshati, në vazhdimësi kanë qëndruar pjesëtar të policisë e Kosovës. E gjatë ditës janë dëgjuar sërish të shtëna të tjera. Lidhur me situatën, shefi i Oleksit Gjoani Pietro Barbano tha se ky mision është plotësisht i angazhuar në monitorimin e situatës dhe mbështetur institucionet e Kosovës për të ruajtur stabilitetin dhe sigurinë. Nga ana tjetër, Kfori deklaroi se vazhdon të monitorojë nga afër gjendjen në Banjsk dhe rikujton se pjesëtarët e saj janë të pranishëm në zonë të gatshëm për t'ju përgjigjur nëse kërkohet. Trupat e NATO-s rikujtojnë se policia Kosovës, si reaguese e parë, ka përgjegjësinë parsore për menaxhimin e incidentit në terren. Vrasja